Komtarja shqiptare e futbolit po kalon një periuth të artë, ku e ndajnë vetëm tre përbaljen nga kualifikimi drejt Evropianit 2024. Një meritë madhe për këtë ka pa dyshim trajneri Silvino, i cili ka këthyre harmoninë në skuader. Në një intervjist ekskluzive për Juru Njëzolpenja, braziliani ka rëfyre rrugëtimin të kuqezind, ndërsa është ndalur në disa qështje, me styre dhe ajo Armando Brojes. Silvino ka pohuar se është duke ndjekur nga afer situatën e sulmuesit të qelsit. Ne po ndjekim brojën nga afer, a jeshtë shumë pranë për të qeni gatshëm, por jo në 100% shimë përqinë e ti. Në këtë mënyrë nuk duan probleme me futbolistin e me klubin. Nësaj do të jeti gatshëm, do të aftojmë. Pavarsisht mungesës e ti, grupi po kalon një form të mirë, ndërsa kanë vlerësim maksimal nga tekniku. Sinceramente, o sea, como te dije, son muy buenos jugadores todos. Të them të vërtetën, të gjithë futbollistët janë shumë të mirë. Ata që më surprizuan më tepër janë ata që luajtën për herë të parë ndaj Polonisë. Shpirti i garës dhe uria përfitore i ndihmon në të tilla nivele. Forma e mirë që po kalon Shqipëria bën që Silvinho të jetë në qendër të vëmendjes, kudo që ai shkon, qytetarët e përshëndesin, por nuk ngurrojnë të japin mendime. Desil primero dieri gesto. Në çdo Ndodh në gjithë botën të ketë përfshirje, është një sport shumë pasionant. Kudo që të shkosh, njerëzit flasin e japin mendime. Presidenti Duka nuk ka ndërhyr asnjëherë. Ai është një profesionist. Kjo gjë e ka ndihmuar të mësoj dal nga dal gjuhën shqipe. Mirëditë, miropafshin natën e mia. Mtej, tekniku u ndal edhe tek stadiumi i Erlbenia, i cili është një impiant modern. No, Ashtu, stadiumi, stadiumi, stadiumi është në gjendje fantastike dhe është mjaft mirë të luajnë sfida aty. Në përfundim një mesaj për tifozët kuqezi, të cilët ishin më tepër se 23.000 në përbaljen ndaj i Polonis. Që nga dita e pare kam thënë, nuk do të nga mungoj shpirti, zemra dhe dëshira në fush, ne do të bëjmë maksimumin. Shqipëria do të rikthejet në fushën e lojes ndaj qekis në shtëpi, më 12 të torë, për të vjuar më pas nda i Moldavis në transfert më 17 nëntor dhe për të përmbyllur fazën kualifikuese me ishuit faroe në Tiran më 20 nëntor.